Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Valbonika. Së bashku do të mbajmë një orë mësimore nga lënda Shoqëria dhe Mjedisi. Njësia mësimore titullohet Mjetet e transportit. Ju lutem të mbani të hapur librin Shoqëria dhe Mjedisi, faqe 24. Një ditë rrugës duke shkuar në shkollë, Buna dhe Lumi ishin duke biseduar. Gjatë bisedës ata përmendën: "Mua më pëlqen të udhtoj me tren." Ndërsa Lumi tha: "Unë pëlqej shumë anijet, sa bukur duket të udhtosh në det." Ata përmendën trenin dhe anijen. "Çfarë janë këto? Çfarë mendoni ju se janë treni dhe anija?" "Këto janë mjete transporti." "A dini ju ndonjë lloj tjetër transporti?" "Po sigurisht që e dini. Tani do i mësojmë së bashku disa prej tyre." Mjetet e transportit mund të jenë mjetet rrugore, mjetet ujore dhe mjetet ajrore. Mjetet rrugore shfrytëzojnë rrugët toksore për të udhëtuar nga një vend në tjetrin. Pra mund të udhëtojmë brenda fshatit ton, mund të dalim nga një qytet në qytetin tjetër, por edhe mund të udhëtojmë nga një shtet në shtetin tjetër. Mjetet ujore shfrytëzojnë ujin, pra lumenjet, detin apo oqeanin, për të udhëtuar më larg, pra për të udhëtuar brenda qytetit, nga një shtet në shtet tjetër, apo nga një kontinent në kontinentin tjetër. Mjetet ajrore shfrytëzojnë rrugët e ajrit për të udhëtuar më larg, pra nga një shtet në shtetin tjetër, por edhe duke kaluar kontinente. Të shohim tani me radhë se cilat janë mjetet. Mjetet e transportit toksor është bicikleta. Besoj që shumë për juve dini të ngasni bicikletën dhe e bëni me shumë qejf. Është motocikleta. Kjo është për më të rritur. Është vetura. Disa prej jush shfrytëzoni veturën për të shkuar me prindërit të juaj, për t'ju dërguar në shkollë, për të dalë për një shëtitje, apo për të shkuar në vizitë tek familjarët të tjerë. Është tramvaji. Tramvaj ne nuk kemi në Kosovë, mirë po kush ka qenë në shtete tjera ka mund të udhëtoj për mes tramvajit. Është autobusi? Besoj që shumica nga ju keni udhëtuar edhe me autobus. Është traktori? Dhe është treni. Këto janë disa nga mjetet e transportit toksor, mirë po nuk janë të gjitha, pasi ka shumë prej tyre. Të shohim tani mjetet e transportit ujor. Kemi këtu një vark, një vark të thjesht. Varkat shfrytëzohen shumë nga peshkatarët kur shkojnë të zënë pesh. Kemi anijet e vogla. Pastaj anijet e mëdha për transport më të largët të njerëzve, po edhe madhrave, por edhe të mjeteve toksore, si që janë bicikletat, motocikletat dhe veturat. Këtu kemi një motoskaf, pastaj kemi një anije të vogël shpëtimi, një nëndetëse dhe një anije të madhe të madhrave. Këtu janë disa nga mjetet e transportit ujor. Këtu ju disa prej tyre mund t'i keni parë kur keni shkuar për pushime në Bregdet.
Ti shohim tani disa nga mjetet e transportit ajror. Kemi balonin me ajër të nxehtë. Aeroplanin, helikopterin dhe anijet kozmike. Anijet kozmike shërbejnë për të shkuar jashtë tokës, pra për të shkuar në planetet të tjera apo në hënë. Në të kaluaren nuk ishin mjetet të tila si që kemi sot. Në lashtësi, nuk kanë pas fare mjetet të transportit dhe njerëzit kanë ecur në këmbë, si që po e shihni në figurën e parë. Më pas, njerëzit të cilin jetonin afër lumenjeve dhe bregdeteve, filluan që të ndërtojnë disa të ashtu quajtura anije shumë të thjeshta të bëra me trungjet e dronjeve. Për të shkuar prej njërët anë të lumit në anën tjetër, apo në larkësi jo shumë të mëdha. Më pas, kanë filluar të shfrytëzojnë kafshët për të udhëtuar. Një prej kafshëve të cilën më së shumti e kanë përdorur për udhëtim, ka qenë kali. Pastaj, kanë filluar dhe të vënë kalit një karrocë për të marrë më shumë njerëz apo dhe mallra të tjera. Më pas, kanë vazhduar me zbulimin e anijeve më të mëdha për të shkuar nga njëra anë e bregdetit në anën tjetër. Njerëzit nuk janë dalur me kaq, ata kanë zbuluar makinën e parë, por me kalimin e viteve e kanë përsosur deri në makina që i kemi në sot. Dhe në fund, kemi dhe trenin. Treni i parë është zbuluar si treni me avull, dhe deri në ditët e sotme është përsosur deri në trenin e shpejt elektrik. Të shohim tani këtu disa mjetet e transportit. Ne do të shkruajmë emrat e këtyre mjeteve. Në figurën e parë, më tregoni se çfarë po shihni? Është autobusi. Në figurën e dytë, çfarë po shihni? Sigurisht shumica prej juve ka një të tillë. Është bicikleta. Në figurën tjetër, çfarë po shihni? Është helikopteri. Në figurën tjetër, është varka. Të shohim figurën me radhë. Kali me qerre. Në figurën tjetër, po shihet një ambulancë. Pastaj kemi treni. Dhe e fundit është kali. Tani, këtu po shohim dy kolona me figurat të ndryshme. Në kolonën e parë kemi mjetet e transportit, nërsa në kolonën e dytë kemi rrugët të cilat e përdorim për të udhëtuar. Ne do të lidhim mjetin e transportit me rrugën e tyre të duhur. Kemi të parën veturën. Cilën rrugë shfrytëzon për të udhëtuar me veturë? Shfrytëzon rrugën e asfaltuar. Të dytën e kemi një aeroplan. Çfarë rrugë shfrytëzon aeroplani për të udhëtuar? Përmes ajrit. Kemi tani një tren. Çfarë rrugë shfrytëzon treni për të udhëtuar? Përmes hekurudhës, kemi më pas një anije. Po anija, çfarë rrugë shfrytëzon për të udhëtuar me të? Detin. Dhe në fund, kali me qerre e shfrytëzon rrugën e thjeshtë. Sa mbajte në mend?
Figurat e mëposhtme tregojnë mjetet e transportit rrugor, ujor dhe ajror. Ju do t'i emërtoni këto figura dhe më pas për së cilën prej tyre të formoni fjali. Më pas, në 4 orët që i kemi këtu dhe ju i keni në libra tuaj, ju do të vizatoni nga një mjet të transportit rrugor, ujor dhe ajror. Dhe në fond, në librin Shoqëria dhe Mjedisi Fletore Pune, me po të njëjtën temë, ju e shihni kështu një drejtëkëndësh. Ju do të vizatoni cili mjet udhëtimi të pëlqen më shumë. Pra ju do të vizatoni një mjet udhëtimi që ju e pëlqeni më shumë. Kaq ishte e tëra për sot të dashur nxënës. Shpresoj që e keni kuptuar njësin. Ju faleminderit për vëmendjen. Shihemi përsëri në orën e radhës.